Shkojmë pas takimit me Michael Roth, ministrin për Europën Gjermanisë, Shlulzim Basha, ndjekim. E integrimit europian të vendit. Për mua, për Partinë Demokratike, për opozitën, nuk ka mundësi tjetër dhe nuk ka mundësi më të mirë për të ndryshuar vendin se sa procesi I integrimit europian. Ky është një proces I bazuar tek arritjet, tek meritat. Dhe për fat keq, në këto zhvillime, si që kemi parë edhe nga konkluzionet e këshillit europian, apo nga rezoluta e Bundestagut, Shqipëria ka mbetur në vend numro për 8 vite për shkak të mos arritjeve të kushteve të vendosura, të cilat janë rënduar edhe më shumë me zhvillimet e 25 prillit. Ne kemi bërë gjithçka në dorën tonë. Opozita ka bërë gjithçka duke filluar me konsensusin për reformën drejtësi dhe konsensusin për reformën zgjedhore të 5 qershorit. Për fat keq, qeveria I shkeli me këmbë të dyja këto. Ajo që I kam kërkuar ministrit Roth, njësoj si gjithë miqve ndërkombëtar, është të flasin dhe denoncojnë masakrën zgjedhore të 25 prillit para se të jetë tepër vonë për demokracinë dhe për Shqipërinë, për të mos lënë që e njëta situatë të ndodhë që Shqipëria të vazhdoj të jetë e mbushur me kriminelin parlament, me drogë dhe zhytur në indekset më të ulta të luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Gjermania ka qenë dhe është mbështetëse e madhe e Shqipërisë në çdo front, e në veçanti në rrugën e integrimit europian, dhe unë për këtë duhet të shpreh një njohje më të thellë ministrit Roth, qeverisë federale, kancelares Merkel, Bundestagut dhe popullit mik gjerman. A ishte pjesë e diskutimit tuaj? Diskutimi kënë një deklaratë nga ministrit. Ja, ich möchte mich sehr für die Gastfreundschaft von Herrn Basha und der Demokratischen Partei bedanken. Für mich ist es selbstverständlich, wenn ich ein Land wie Albanien besuche, dass ich nicht nur mich eng mit der Regierung austausche, sondern selbstverständlich auch mit der Opposition und mit den Vertreterinnen und Vertretern der Zivilgesellschaft. Dëshiroj t'ju falenderoj përzemërsisht për miqësinë dhe mikpritjen tuaj zoti Basha, të cilën pata mundësinë ta shijoja këtu në ambientet e Partisë Demokratike. Vetë kuptohet që një vizitë në Shqipëri do të nënkuptonte sigurisht jo vetëm takim dhe bisedat mia me përfaqësuesit e qeverisë, por edhe me ata të opozitës dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Selbstverständlich müssen Vorwürfe aufgeklärt werden, dafür gibt es Institutionen. Wir vertrauen vor allem auch den Bewertungen von ODIHR, einer höchst glaubwürdigen und unabhängigen Institution, die uns ja dabei hilft, auch Wahlen zu beobachten und darüber zu urteilen, ob Wahlen frei und fair stattgefunden haben. Und insofern vertrauen wir auch diesem Prozess, der jetzt hier auch von den Institutionen zu verantworten ist. Natyrisht që të gjitha kritikat që do të adresohen pra ndaj problematikave të konstatuar në këtë drejtim do duhet të qartësoheshin dhe kjo do duhet të bëhej përmes institucioneve cilat kanë përgjegjësi për këtë në këtë kontekst. Ne I besojmë në këtë kontekst sigurisht vlerësimeve të ODIHR-it I cili është një institucion I përgjegjshëm pra kompetent I pavarur I cili në mënyrë të vazhdueshme la ka mbështetur në vlerësimin e proceseve zgjedhore nëse këto procese zgjedhore kanë qenë të ndershme dhe të hapura. Ich stimme Herrn Basha erst einmal aus vollem Herzen zu. Die Zukunft Albaniens liegt in der Europäischen Union und nirgendwo sonst. Unë jam plotësisht dakord me zotin Basha kur thotë që e ardhmja e Shqipërisë gjendet pikërisht në Bashkimin Evropian dhe askund tjetër. Und ob dieser Weg erfolgreich ist, liegt nicht nur in den Händen einer Regierung, sondern natürlich auch in den Händen des Parlaments und der Opposition. Und ich wünsche mir nach den
schweren Auseinandersetzungen der Vergangenheit hier auch einen konstruktiveren Ton und eine respektvollere Zusammenarbeit zwischen Regierung und Opposition hier in Albanien. Nëse kjo rrugë do të jetë e suksesshme, sigurisht që kjo nuk varet vetëm nga qeveria e një vendi, por varet edhe nga strukturat të tilla sikundër është parlamenti dhe opozita e këtij vendi. Unë sigurisht që uroj dhe shpresoj që pas debateve të të shkuarës të mund të gjendet një ton konstruktiv dhe një qasje me respekt përkundrejt pra ose në marrëdhënien midis qeverisë dhe opozitës. Ich bin seit 23 Jahren leidenschaftlicher Parlamentarier, ich bin seit 8 Jahren in der Regierung. Ich habe sowohl in der Opposition als auch in der Regierung gearbeitet. Beides ist wichtig für eine lebendige Demokratie. Aber in einer Demokratie stehen wir uns nicht feindlich gegenüber. Wir sind Mitbewerber, wir sind politische Gegner. Und das Parlament ist der ideale Ort, um unterschiedliche Ideen und Konzepte auch fair auszutragen. Unë jam në politikë aktiv që prej 23 vitesh tani më dhe prej 8 vitesh në qeveri. Kam qënë sikundër në opozit, ashtu edhe në qeveri, pra aktiv gjatë veprimtarisime. Të dyja këto elemente janë absolutisht njësoj të rëndësishme për një demokraci të gjallë dhe të mbushur me jetë. Sigurisht në një sistem demokratik ne nuk jemi armiq të njëri tjetrit, ne jemi thjesht kundështar, konkurent me njëri tjetrin. Dhe besoj që parlamenti është pikërisht vendi më i duhur për të çuar përpara debatet. Der Austausch mit Herrn Bascha als dem Vorsitzenden der Demokratischen Partei, der größten Oppositionspartei, war für mich sehr wichtig. Und noch einmal danke dafür. Sigurisht shkëmbimi me Zotin Basha si drejtuesi Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe drejtuesi opozitës në mënyrë të njëkohshme ka qenë për mua dhe është për mua të jetë i rëndësishëm. Për këtë sërish falënderit. Die Europäische Kommission hat in den vergangenen Monaten sehr sorgfältig und kritisch bewertet, ob die Bedingungen seitens Albaniens erfüllt worden sind, um jetzt die Beitrittsverhandlungen aufzunehmen und die erste Regierungskonferenz stattfinden zu lassen. Komisioni Evropian në muajt e shkuar ka vlerësuar në mënyrë të kujdesshme dhe kritike nëse janë përmbushur kushtet nga ana e Shqipërisë pikërisht për nisjen e negociatave të antarësimit, sikundër edhe për zhvillimin e qeverisë së parë, e konferencës së parë të antarësimit. Die Kommission kommt zu einem positiven Urteil und diesem Urteil schließt sich meine Regierung an. Deshalb werben wir dafür, dass am 22. Juni im Rat der Europäischen Union Beitrittsverhandlungen mit Albanien aufgenommen werden und die erste Beitrittskonferenz alsbald stattfinden kann. Und wir bedanken uns sehr für die verantwortungsvolle Arbeit der portugiesischen Ratspräsidentschaft. Komisioni ka mbritur në një gjykim pozitiv lidhur me këtë, gjykim të cilët i është bashkuar sigurisht edhe qeveria federale dhe ne shpresojmë shumë kësaj që në datën 22 qershor Këshilli i Bashkimit Evropian të mbri në çeljen e negociatave të antarësimit, sikurse edhe në vendimin për zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare të antarësimit. Dhe falenderojmë në mënyrë shprehimore presidencën portugeze në këtë kontekst. Sie alle wissen, das ist ein wichtiger Schritt, aber es ist noch ein langer Weg zu gehen. Dabei will Deutschland Albanien tatkräftig und glaubhaft unterstützen. Und natürlich bedeutet die Aufnahme von Beitrittsverhandlungen noch nicht, dass alle Bedingungen für einen Beitritt erfüllt sind. Aber Albanien hat eine glaubwürdige und glaubhafte Perspektive auf dem Weg in die Europäische Union verdient und das Land dabei zu unterstützen, ist mir eine Ehre und eine Verpflichtung. Vielen herzlichen Dank. Ju të gjithë e dini që ky është një hap mjaft i rëndësishëm në rrugtimin drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Sigurisht që kjo do të jetë një rrugë e gjatë, shumë gjëra janë mbetën për të bërë. Gjermania do të vazhdojë ta mbështesë Shqipërinë në këtë drejtim. Sigurisht çelja e negociatave të antarësimit nuk do të thotë që të gjitha kushtet janë përmbushur, por Shqipëria ka një perspektivë të sigurt të antarësimit të saj në Bashkimin Evropian dhe mbështetja ime në këtë kontekst drejtuar Shqipërisë dhe shqiptarëve është pra këtë mbështetje unë e konsideroj një ndër të veçantë për mua. Faleminderit. Thank you so much. Mirë, kemi ndjekur këtë prononcim për mediat të kreut në detyrë të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe Ministrit Gjerman për Europën Mikael Roth.